Istorija razgovora između Albanaca i Srba, odnosno Kosova i Srbije, uz posredovanje međunarodne zajednice. 1996. preko posredovanje katoličke nevladine organizacije Sanje Ugidio započeti su polutajni razgovori između srpske vlade i samozvane Republike Kosova, odnosno LDK o obrazovanju, koji su završeni postizanjem sporazuma o vraćanju albanskih studenata u premisama Univerziteta Prištine. Sporazum je samo delimično sproveden od strane Beograda. Upravo zbog nesprovođenja dotičnog sporazuma i neoslobađanja obrazovnih premisa za albanske učenike i studente Kosova, dolazi do masovnih studentskih protesta s tim glavnim motivom 1. oktobra 1997. organizovanih od strane Nezavisne unije studenata pod vođstvom do tada skoro nepoznatog Aljbina Kurtija, koji je trenutno lider opozicije Kosova. Ovi protesti smatraju se ključnim trenutkom u aktiviranju otpora prema srpskoj vladi na Kosovu. Od takozvane gandijevske miroljubive metode otpora pod vođstvom Ibrahima Rugove, nakon ovog protesta, Albanci Kosova uveliko počinju da koriste agresivniji oblik otpora, što će kasnije eskalirati početkom rata i podrškom paravojnim formacijama OVK. 1999. godine, uz insistiranje SAD-a i Evropske unije, održavaju se pregovori u Rambujeu, koji nisu uspjeli nakon što je Srbija odbila potpisivanje sporazuma. Rezultat toga je početak 78-dnevnog bombardovanja, povlačenjem vojske, policije i državnog aparata Srbije sa Kosova. Od 2004. do 2007. godine, nakon nasilnih događaja marta 2004. međunarodna zajednica započela je proces definisanja statusa Kosova, koji je od juna 1999. godine bio pod međunarodnim protektoratom na osnovu rezolucije 1244 Ujedinjenih nacija. Razgovori između Prištine i Beograda, poznati kao razgovori u Beču, na osnovu grada u kome su održani, po prvi put nakon Rambujea će okupiti za istim stolom u četiri oka u seriji rundi izabrane zastupnike Kosova koji su se sakupili u takozvanoj ujedinjenoj ekipi i zastupnike vlade Srbije koji su okupljeni od srpske demokratske opozicije koja je prethodno borila vladu Slobodana Miloševića i njegovu socijalističku partiju. Razgovori su rezultirali Ahtisarijevim paketom koji predstavlja sui generis oblik nezavisnosti Kosova u periodu od nekoliko godina pod međunarodnim nadzorom. Republika Srbija nije prihvatila plan koji nije odobren u Savetu bezbednosti usled veta ruskih saveznika Srbije. 2008. godine 17. februara privremena vlada Kosova i Skupština Kosova proglašavaju nezavisnost Kosova koju je do sada priznalo više od 110 država. Tokom istog dana srpski građani Kosova koji sačinjavaju većinu u severnom delu Kosova, severno od reke Ibar, pobunom blokiraju svaku komunikaciju sa zvaničnom Prištinom. 2011. godine započeli su takozvani tehnički razgovori između dve vlade uz posredovanje britanskog diplomate Roberta Coopera. Mnogobrojne runde susreta održavaju se tokom narednih mjeseci između kosovske delegacije pod vođstvom Edite Tahiri i srpske delegacije pod vođstvom Borka Stefanovića. Teški razgovori u Briselu troje navedenih predstavnika su teme i ličnosti dokumentarnog filma Sporazum, koji je nagrađen na nekoliko festivala dokumentarnog filma. Razgovori rezultiraju postizanjem serije tehničkih sporazuma u nekoliko oblasti, čiji je cilj poboljšanje života građana ovih zajednica, Albanaca i Srba. 2013. godine nastavljeni su tehnički razgovori bez puno pompeznosti, susretima dva premijera, Hašima Tačija i Ivice Dačića, uz posredništvo visoke predstavnice Evropske unije za spoljnu politiku, Catherine Ashton. Razgovori rezultiraju postizanjem sporazuma aprila 2013. godine, što će se od strane tri glavna grada, Prištine, Beograda i Brisela, oceniti istorijskim sporazumom. 2015. godine razgovori na osnovu sporazuma iz aprila bit će nastavljeni i nakon izbora u ovim zemljama, koji će u Brisel dovesti dva nova aktera, novog premijera Kosova Isu Mustafu i premijera Srbije Aleksandra Vučića, kao i novu posrednicu Italijanku Federiku Mogherini.
Razgovori će rezultirati odobrenjem drugog sporazuma između dva glavna grada koji će između ostalog doneti nove pojedinosti oko formiranja zajednice opština sa većinskim srpskim stanovništvom. 2015. 2016. godine kosovska opozicija i deo civilnog društva smatraju da je formiranje zajednice u suprotnosti sa Ustavom Kosova i počinju sa blokadom rada Skupštine Kosova. Opozicija traži ukidanje sporazuma. Decembra 2015. Ustavni sud procenjuje da je nekoliko tačaka sporazuma u suprotnosti sa Ustavom Kosova i zahteva korekcije. Opozicija, koja je u međuvremenu predala i peticiju sa više od 200.000 potpisa, počinje sa organizovanjem serije protesta koji rezultira protestom 9. januara, za koji se smatra da je najvećim do sada. Zonja dhe zotërin, mirë se vini në serinë e debateve Ura Most, e cila realizohet në mes të Prishtinës dhe Beogradit nga radiostacionet lokale INC në bashkëpunim me Radio Televizionin e Kosovës, kanali i dytë me qendrën mediale në Beograd dhe televizionin Most në Zveçan. Ky projekt është i mbështetur nga NED, National Endowment for Democracy. Kjo seri e debateve ka për qëllim të informojë qytetarët e të dyja vendeve, si të Prishtinës ashtu edhe Beogradit, për marrëveshjet e arritura në Bruksel, duke sjellë kështu transparencë më të madhe dhe duke sjellë në studio analist, politikan, gazetar, përfaqësues të shoqërisë civile për të debatuar mbi çështjet të cilat janë me interes të dyja etniteteve. Tema e përzgjedhur për sot është Asociacioni i Komunave me Shumicë Serbe. Javë më parë, gjykata kushtetuese tha se disa pika të marrëveshjes arritur në Bruksel nuk janë konform të frymës së kushtetutës së Kosovës. E po ashtu e dim se opozita tashmë disa muaj është duke e bllokuar punën e parlamentit, duke hedhur gaz lëcjellës për të tërhequr këtë marrëveshje. Me ne në studio sot për të biseduar për këto çështje në Prishtinë është zotri Azem Vllasi, avokat dhe njohës i çështjeve politike. Në Beograd krahas kolegut Dragan Janjić është Dragan Popović nga organizata Shtëpia për të drejtat e njeriut, dhe në Zveçan me kolegen Jelena Nikić është Igor Simić nga organizata Sinergia. Zotri Vllasi, faleminderit për kohën që keni gjetur dhe po fillojmë me ju. Si e vlerësoni ju aktgjykimin e gjykatës kushtetuese sa i përket kësaj marrëveshje të arritur në Bruksel? Vendimi i gjykatës kushtetuese të Kosovës nuk ka kontribuar esencialisht që dilet nga konflikti politik mes opozitës dhe opozitës që pëndodh lidhur me marrëveshjen për bashkësin e komunave me shumicë serbe. Nuk kanë ndihmuar nga se, si të thamë, në një mënyrë thotë, me qenë se nuk është krejtësisht në frymën e kushtetutës kjo marrëveshje, do me thonë edhe nuk është në përputhje me kushtetutën, ndërsa ma vonë thuhet se dhe problemet që nuk është në përputhje me kushtetutën dhe të eliminohen me statut edhe me dekretin qeveritar. Tashti pozita thëtë se gjykata kushtetuese me vendimin e vetë e ka aprovuë marrëveshjen dhe me statut dhe me dekret do të eliminohen do mangësi. Ndërsa opozita thotë se praktikisht është kel kushtetuta. Zërë është që thuhet se opozita do t'i arriti t'i kaloj t'i ato mangësi me statut. Por edhe opozita ka drejt kur thotë se nuk është krejt në rregull, në përputhje me kushtetutën, dhe pranë kësaj situate vlerësimi është se kriza do të vazhdoj dhe kjo bashkësi e komunave me shumicë serbe në vend se të bëhet një instrument për të mirën e serbëve të Kosovës dhe shumicë dhe komunave me shumicë serbe do të bëhet temë
e fërkimeve vazhdushme, njën në Kosovë në mes pozitës dhe opozitës, por ka drohet që të bëhet tem e fërkimeve në mes Kosovës dhe Serbisë, sepse nga Serbia roli i kësaj bashkësie interpretohet si mundësi legale për prezencën e Serbisë në Kosovë dhe ajo shkakton shqetësime të opinioni kosovare dhe të pozita, ndërsa sërve ju duhet një asociacion i tillë për të realizu drejtat e veta ma komod këtu në Kosovë dhe jo për të bote me fërkimeve politike. E njëta pytje shkon për Beogradin, si e vlerësoni ju akt gjykimin e gjykatës kushtetuese? Pa ja mislim da odluka Ustavnog suda Kosova definitivno vrsta pokušali su praktično, Ustavni sud Kosova je pokušao da bude, da smiri političku situaciju na Kosovu. Mislim da je u cijeloj ovoj priči politički argumenti i politički razlozi su mnogo jači od pravnih i to je čini mi se nesporno, zato je ovo rešenje manje više solomonsko. Dakle, rešenje je sa jedne strane, oni su dali dozvolu vladi Kosova da nastavi sa pregovorima o formiranju same asocijacije, sa druge strane su učinili, da tako kažem, i opoziciji time što su suspendovali nekoliko članova tog dogovora, posebno tog sporazuma, posebno one članove koji se tiču samih principa osnivanja asocijacije srpskih opština. Dakle, Ustavni sud Kosova je, čini mi se, probao da nađe neku vrstu rešenja da se bar malo smiri politička situacija na Kosovu i da se naravno da se proba da se odblokira proces čitavih pregovora. I mislim da on jeste uspeo u tome bar delimično, mislim da jeste na ovaj način odblokirani su sami pregovori između Srbije i Kosova, može dalje da se nastavi, samo što ćemo sada videti, i tu je gospodin Vlasi potpuno u pravu, vidjet ćemo mnogo toga ovde zavisi od tumačenja. Dakle, ja sam siguran da će Beograd i Priština nastaviti drugačije da tumače i šta je dogovoreno i šta tek treba da se dogovori u vezi sa asocijacijom, pa čak i tehničke detalje, tipa ko će na kraju doneti, ko će napisati statut same asocijacije, ko će ga usvojiti itd. Tako da mislim da će mnogo, mnogo, mnogo više, morat ćemo u narednim mesecima da damo praktično odgovor i Srbije i Kosovo će morati da je odgovor na to šta je tačno asocijacija i kako da se sa jedne strane zadovolje interesi Srba na Kosovo, a sa druge strane naravno da sve ostane u pravnom poretku Kosova. Zotri Simić, si e vlerësoni ju akt gjykimin e gjykatës kushtetuese? Pre svega dobar dan svima, dobar dan vam u studiju i sagovornicima u Prištini i u Beogradu. Ono što želim da kažem jeste da je onako kao neko koji je u nevladinom sektoru istovremeno master pravnik, tako da mogu i sa te pravne strane da pričam, odluka Ustavnog suda jeste apsolutno primjerena za unutrašnju političku, ne toliko za pravnu upotrebu, kada je u pitanju opšte formiranje zajednice srpskih opština, odnosno donošenje dekreta i statuta. Ono što je karakteristično jeste da danas mi pričamo o odluci Ustavnog suda i o ponašanju opozicije u Prištini, a ono što je mišljenje Srba na Kosovu i Metohiji, a boga mi i onih Srba iz centralne Srbije sa kojima ja imam prilike da razgovaram, to je da ovakva odluka nije uspjela da primiri situaciju, a posebno zbog toga zato što opozicija problem formiranja zajednice srpskih opština koristi kao sredstvo za napad na vladu. Znači nije problem zajednica srpskih opština, već je popustljivost vlade u Prištini nakon smene Jablanovića dala prostor opoziciji da svojim delovanjem pokušava, da kažem, na nasilni način menja političku volju, odnosno političku garnituru na Kosovu. I to više nije pitanje samo za albansku većinu na Kosovu, već i za Srbe, jer ono što je naj, da kažem, opasnije u ovoj situaciji jeste da se politička trvenja lome preko leđa Srba koji žive na Kosovu i Metohiji. Opozicija se stalno poziva na dogovor o zajednici srpskih opština, pre toga je bio u pitanju Jablanović, znači često se politički problemi rešavaju tako što se Srbi koriste kako bi se mobilisala politička javnost na Kosovu. Sa druge strane, drago mi je što albanska javnost na Kosovu shvata da je to pogrešno, ili kako bi jedan moj prijatelj rekao, albanska javnost pre će saslušati američku ambasadu na Kosovu nego političke lidere opozicije. Tako da u tom smislu ja vidim problem kada je u pitanju ova odluka. Ustavni sud nije doneo pravni dokument,
on je doneo dokument koji je više za političku upotrebu sa određenim smernicama. Postavljam jedno pitanje koje mi se ovde nameće kao iz onog što smo do sada čuli. Da li u stvari ono što je uradio Ustavni sud Kosova može sa stanovišta Beograda da bude neka vrsta platforme na kojoj bi se možda gradio dogovor o rešenjima za zajednicu srpskih opština ili sa stanovišta Beograda će čvrsto ostati ono što je dogovoreno dakle ranije? Dakle, mislim da je glavni dobitak, tako bar vlast u Srbiji posmatra ceo briselski proces, glavni dobitak je zajednica srpskih opština i oni će nastaviti da insistiraju da ona ima što jače ovlašćenja. I mislim da je da njih ne dotiče toliko odluka Ustavnog suda Kosova, kao što sam već rekao, ona ne zadire u suštinske nadležnosti same zajednice. Ono što će eventualno pokušati da verovatno da predstave je da prosto nije ništa od nadležnosti, da predstave vlasti u Srbiji, građanima Srbije, da nije ništa od nadležnosti oduzeto, tako da može dijalog da se nastavi u tom smeru. A ono što ja stalno ponavljam i što treba imati u vidu, prosto vidjet ćemo kako će ona uticati na buduću, kako će odluka Ustavnog suda uticati na buduću pregovaračku poziciju Prištine, da li će se nešto izmeniti u toj pregovaračkoj poziciji i da li će u skladu sa tim i Beograd onda izmeniti, jel te, svoj stav. Kao što sam i rekao, mislim da je suština u cijeloj ovoj priči ne toliko pravna strana i odluka Ustavnog suda Kosova. Suština je kako će vlasti i u Srbiji i na Kosovu tumačiti šta je dogovoreno i šta treba da bude zajednica srpskih opština koja ona nadležnosti treba da ima. Tako da dok ne vidimo nastavak pregovora već sad u krajem januara u Briselu i dok ne vidimo šta će premijeri praktično dogovoriti, kako da protumače sam dogovor o zajednici srpskih opština, mislim da je prerano govoriti o tome kakav će uticaj odluka Ustavnog suda imati na pregovaračku platformu obe strane. Gospodine Vlasi, mislim da bi bilo jako korisno da vi ste verovatno upućeni u to da čujemo malo detalja o tim stvarima koje je osporio Ustavni sud Kosova. Dakle, koje su to tačke, na šta se tačno odnose i šta možemo očekivati dalje u tom pogledu? Dakle, malo detaljnije, malo konkretnije za slušaoce koji, odnosno gledaoce koji možda nisu dovoljno upućeni u detalje. Disa nene jant prekona, pre dy kaptinave të kushtetutës, kaptinën 2, kaptinën 3, ku ka të bëj me drejtat e njeriut, me drejtën e asociimit, dhe krejt kur meret në tënsi vendimi i gjykatës kushtetus të ma shumë kalon konfuzion se sa që e ka skjaru qeshtjen. Une kam pritë dhe mendoj që vendimi ma i drejt i gjykatës kushtetus se do t'ishte që kjo marveshtje është kundër kushtetutës të Kosovës, nga se kushtetuta e Kosovës nuk lejon marveshtje me një shtetë tjetër për një qeshtje të brëndshme të Kosovës. Janë në pytje komunat e Kosovës, komunitetit sërbë qytetar të Kosovës, Neni 44 i kushtetutës të Kosovës lejon drejtën e asociimit dhe çështja formimi i asociacionit të komunave me shumicë sërbe të rregullohet me një vendim vendor. Qeverisa apo të kuvendit në bashkëpunim me përfaqësues legjitim të sërbëve të Kosovës me përfaqësues të udhëheqësit e komunave me shumicë sërbe, kompetencat harmonizohen mund të jenë paraforsisht ato që janë edhe në këto parime dhe në atë mënyrë kjo bashkësi e komunave me shumicë sërbe do të ishte plotësisht në harmoni me kushtetutën e Kosovës, me sistemin ligjor të Kosovës dhe do t'ju shërbente qytetarve sërbë të Kosovës, komunave me shumicë sërbe. Këtyne komunave ju duhen do lloj bashkëpunimi për do qështje specifike. Dhe ndihma nga Serbia
mund t'ju ofrohej edhe këtyne komunave, edhe qytetarve cërt një mënyrë matë kjarë, transparente, sërbët e Kosovës dhe komunat me shumit sërbe kanë nevojnë nga Sërbia. Por kështu si u kompliku qeshtja rrëth bashkësis të komunave me shumit sërbe, është reziku dhe droja shumë reale që më tepër vazhdimisht ketë fërkime, mësmarveshtje, konflikte në mes pushtetit Sërbis, qeverisë Sërbis dhe Kosovës, ku janë kompetenca, çfarë janë, ku po anashkalohen, dhe mos jetë kjo bashkësi as pak në shërbim të asaj që është mendu, të jetë në shërbim të komunave me shumicë sërbe. Tashti në vazhdim dialogut është e sigurt se do të ketë interpretime të ndryshme të vendimit gjykatës kushtetuese. Mës pari, Sërbia do të deklarohet se nuk e intereson vendimi gjykatës kushtetuese, nga se Sërbia nuk e pranon Kosovën si shtet, prandaj nuk i pranon as vendimet e gjykatës kushtetuese. Ndërsa, pala kosovare është e obligume me vendimet e gjykatës kushtetuese dhe une e shon vazhdim vetëm një pështjellim dhe jo skjarim. Prandaj, më i miri do të ishte vendimi. Mu tërjek ajo marveshtje, Kryeministri i Kosovës me tërjek në nënshkrimin që e ka bashkë me Kryeministrin e Sërbis dhe me një vendim Kosovës, qeverisa po të kuvendit, këtë dekreta, si thuhet në këtë dokumentin, të mundësohet formimi i bashkësisë të komunave me shumicë sërbe, që japin garancione plota komunitetit sërbë këtu, por edhe Brukselit, që ajo do të funksionoj, Kosova, qeveria dhe mekanizma tjerë do të ndihmojnë, dhe edhe për mes asaj bashkësie do të ketë mundësi Sërbia të ndihmon qytetarë sërbë të Kosovës, por mos të komplikohet se kjo si u shnis tashti, kjo më tepër nxjerr komplikime se sa dobi për sërb dhe për komuna me shumicë sërbe. Zotri Vllasi, sa do të jetë i pranueshëm vendimi i gjykatës kushtetuese për paljen sërbe, kur dihet se tani më dihet se Bashkimi Evropian edhe SBA-ja kanë marrë parasysh vendimin e gjykatës kushtetuese? Pa tjetër që duhet dhe pranohet vendimi i gjykatës kushtetuese, për nëryshe nuk ka formim të bashkësisë të komunave me shumicë sërbe, sepse qeveria e Kosovës, dhe më thonë pala kosovare, është e obligume që konform vendimi i gjykatës kushtetuese të harmonizoj qëndrimet dhe t'i del deri në fund konstituimit kësaj bashkësie të komunave me shumicë sërbe. Nëse ka problem nga pala e Sërbisë, që nuk dënë me respektue vendimin e gjykatës kushtetuese të Kosovës, atëhere, me angazhimin edhe të Brukselit, dhe me thonë me marveshtje, tërhiqet, kjo marveshtje tërhiqet si e përbashk me Sërbin. Faktor ndërkomtar, Brukseli, Amerikanë, kanë thonë që duhet respektua vendimin e gjykatës kushtetuese. Nëse duhet, atëhera jo është obligim. Nëse Sërbia ka problem për të pranue vendimin e gjykatës kushtetuese, atëherë zgjidhja më e mirë do të ishte kjo, që të tërhiqet ajo si marveshtje përbashk dhe bashkësia e komunave me shumicë sërbe të formohet me një vendim qeverisë të Kosovës apo të kuvendit në bashkëpunim të ngushtë me përfaqësues
e komunave me shumë sërbe dhe përfaqësues të komunitetit sërb që janë në parlament Kosovës. Pala sërb, përmendej Serbia, mund t'ju ndihmon, t'asiston, t'i këshillon sërb të Kosovës për të merëm i vesh. Prej fillimit, qeveria e Kosovës ka hinë një rrugë qorre me faktin se ka pranue negocioj për një qeshtje tilë me Serbin si shtet tjetër. Në performimin e bashkësis të komunave me shumit sërbe, e kemi një obligim që del për i planit tahtisarit. Por obligimet tona nga plani tahtisarit dhe nga kushtetuta jonë, se kushtetuta jonë lejon drejtën e asociimit, do t'i rregulloj me vendimet tona dhe jo me Serbinë, sepse Serbia edhe ashtu se ka pranu planin e ahtisarit. Këtu është si mas mendimi tim, në fund veç po hupët kohë, se në fund do të vije situata që bashkësia e komunave sërbe, si edhe një formë shtes e mundësimit më të relaksume të realizimit të drejtave të sërbe që tani në vetën ma komat në sistemin kushtetus të Kosovës, jetë qeshtje e brendshme e Kosovës dhe jo qeshtje e fërkimeve të vazhdushme në mes Kosovës e Sërbisë. Kjo është mendimi jem, edhe jo që mendimi jem, por vlerësimi jem është që në fund do të vije kështu situata se për ndryshe qasjen që e ka tashti pala e Kosovës, duke ju i përfil, duke përfil vendimin e gjykatës kushtetuese, dhe pala sërbe e cila thot bashkësia do të formohet në bazë marveshjes Brukselit dhe nuk don me nije për vendimin e gjykatës kushtetuese, ajo nuk qetë deri te kur farë rrugdalje e kjartë dhe çështja e formimit bashkësis me të komunave me shumit sërbe do t'jetë pezull dhe do t'jenë dëmtum sërbët e Kosovës, as qeveria e Beogradit, as qeveria e Kosovës jo. Tani është rada për kolegen Jelena Nikić, linja për ju nga TV Most. Ono što bih vas ja takođe pitala, evo znamo da je krajem januara ponovo će se održati dijalog između Beograda i Prištine i vidite li vi zaista u budućnosti formiranje zajednice srpskih opština? Kakva je zapravo realnost formiranja zajednice? Šta je ono što će se dešavati zapravo i krajem januara? Pa znate, ono što zabrinjava jeste to što su rokovi koji su predviđeni sporazumom o osnivanju zajednice srpskih opština već probijeni. 25. decembar je bio rok da se dostave predlozi statuta od strane upravljačkog tima, u čijem sastavu je, koliko ja znam, i ministar administracije lokalne samouprave na Kosovu, gospodin Ljubo Marić. To, koliko mi je poznato, još uvek nije učinjeno, baš zbog ovog odlaganja vezano za donošenje odluke Ustavnog suda. Sa druge strane, imamo još jedan rok, a to je godinu dana koji je predviđen, da kažem, zadnjim članom, ako se ne varam, dogovor o zajednici srpskih opština koji kaže da će nakon godinu dana Evropska unija izvršiti, da kažem, neki pregled toga koliko se napredovalo u ostvarivanju onoga što je zacrtano. Dosta se kasni. Politička trvenja, da kažem, opet ponavljam, u Prištini otežavaju ovaj proces. Međutim, kažem, broj poslanika koje vladajuća koalicija ima na Kosovu apsolutno im daje komotnost da donose odluke u skladu sa obavezama koje su preuzeli. Međutim, toga nema. Nema te političke hrabrosti da se dogovor koji je postignut iznese do kraja. Jedan moj dobar prijatelj Albanac, kome ne bih morao da pomenem sada ime, u Prištini je rekao nešto što je zaista činjenično stanje, koje kaže da je Priština očekivala da će Evropska unija popustiti pod naletom opozicije i dozvoliti da se neki delovi tog sporazuma izbegnu. Međutim, insistiranje Srba na Kosovu i uopšte vlade u Beogradu je na tome da ono što je postignuto mora da se sprovede. U ovom trenutku sami građani najviše trpe. Građani trpe zato što institucije koje su u povoju, kosovske institucije posebno na severu, nisu mogućnosti da daju odgovore na sva pitanja i sve probleme koje se postavljaju pri njima. I koliko god to nekome smetalo u Prištini, prisutnost Srbije, Beograda, srpskih institucija je neophodno.
kroz ekonomsko osnaživanje, kroz obrazovanje, zdravstvo, to je nešto što je neophodno. Sa druge strane, mislim da je to i pomoć vladi u Prištini. Vlada u Prištini nije u mogućnosti da reši neke druge probleme kada su u pitanju čisto albanske opštine. Na severu imate taj animozitet, to nepoverenje prema kosovskim institucijama. I ukoliko vi ugasite i srpske institucije, napravite vakum iz koga ja ne znam kako bismo mogli da izađemo, a da to bude dobar put po sve nas koji živimo ovdje. Hvala gospodine Simiću. I evo pitanje možda za gospodina Vlasija. Šta je konkretno sporno za opoziciju u Prištini kada je u pitanju formiranje zajednice srpskih opština i kako vi vidite dalju dinamiku njenog formiranja? Gaspekti i opozitës parlamentare në Kosovë kontestu se është fakti që kjo është marveshtje me Serbin, dhe më thonë me një shtetë tjetër për qeshtje të brendshme të Kosovës. E dyta, opozita është e bindun se në kitë mënyrë, me kitë bashkësi, Kosova territorialisht edhe etnikisht po akoma po coptohet, do më thonë, komuniteti sërb dhe komunat me shumit sërbe, ani pse duhet kënë mardhonje të mira me Serbin, me Beogradin, pardon, për Beogradi, për bën me dije se bashkësin e komunave do të shfrytëzoj më tutje që komunitetin sërb në Kosovë timoj larg integrimit në sistemin kushtetus të Kosovës. Këtu shpesh here përdoret termi bosnizimi. Nuk jenë pytje krahazimi i drejt për zdrejt me Bosnjën, se atje Bosnjë është i ka dy entitete, a entiteti Republika Srpska i ka institucionet, qeverin, sistemin gjyqësore tjera, këtu për kitë bashkësi nuk është në pytje ajo, për është në pytje pastaj tendenca që ajo bashkësi të shfrytëzohet për sene cilat nuk janë kompetencë sajna, si kur në Bosnje, e sheni, Dejtoni i ka regulu do raporte pozitën e entiteteve, raportet mes entiteteve dhe e ka definus Bosnjën si shtet unik, por nga entiteti sërb gjithmonë vinë kërcnimet se do të shpallin referendum më shkëput, nuk ju intereson Bosna, dhe me thonë e shfrytëzojnë atë entitet për shkatrimin e Bosnës si shtetë. Këtu janë jo vetëm drohet, po edhe mundësit reale që nga Beogradi, bashkësia e komunave me shumicë sërbe do të shfrytëzohet edhe si një segment prej ton arsenalit politik, diplomatik të përgjithshëm që e përdorë Serbia për ditë kundër shtetit Kosovës dhe për ta defunksionalizu shtetin e Kosovës. Serbia ndaj Kosovës si shtet nuk e ka asnjë qëllim të mirë dhe angazhimi nga Serbia që sërbët e Kosovës që janë 4-5% të kënaqen me një bashkësit komunave me shumicë sërbe e në një shteti cili nuk o funksional, ajo është absurd, sepse sërbët e Kosovës mund të jenë pozitë matë mirë nëse si komunitet jetojnë në një shtetë funksional, në shtetin e Kosovës si shtetë funksional. Edhe pse gjitha raportet e mira, lidhjet me Serbinë dhe ndimat nga Serbia do t'i kenë, por nëse ushqehet iluzioni që sërbët e Kosovës si komunitet 4-5%
meni bashkësi një mehanizëm bashkëpunimit në mes komunave ku janë shumicë, e ato janë do komuna mësarojnë, përveç Mitrovicës Veriore, të gjitha janë sikur një bashkësi e mesme lokale në Serbi. Nëse mendojnë që Serbë do të knaqen në atë mënyrë, pa u integru në sistemin kushtetus të Kosovës, në shtetin e Kosovës i cili nuk do tjetë funksional, ajo është iluzion. Dakle, pitanje je isto kao i za gospodina Vlasija. Šta je po mišljenju gospodina Popovića, šta je opoziciji konkretno sporno kada je u pitanju formiranje zajednice srpskih opština? I naravno, još jedno pitanje, sve ono što se dešava trenutno u Prištini, obično se pripisuje Srbima, pa veruje li zaista u toliki uticaj srpske politike na trenutnu realnost u Prištini? Čuo sam ovaj prvi deo, da je pitanje isto kao za gospodine Vlasija, tako da ovaj drugi deo nisam čuo, ali pretpostavljam da je to to, da je pitanje oko spornih stvari u vezi sa zajednicom srpske opštine. I događaj u Prištini. I? I događaj u Prištini. I događaj u Prištini, jel tako? Dobro. Ok, pa mislim da je gospodin Vlasi već objasnio suštinu spora što se tiče kosovske strane, pre svega pozicije kosovske opozicije, jel te, koja pokušava da nađe svoje političko mesto u celom kosovskom očigledno sistemu i jedna od jakih stvari jeste ta pretnja, da tako kažem, da će zajednica srpskih opština podeliti Kosovo, da će ona predstavljati instrument da ova ili neka buduća vlada u Srbiji destabilizuje Kosovo i tako dalje. Tako da to je karta na koju igra opozicija na Kosovu. Slično nešto se dešava i u Srbiji, mada ne tim intenzitetom, ali u Srbiji snage koje su protiv Briselskog sporazuma, koje naravno ni blizu nisu toliko jake kao što su jake na Kosovu opozicione snage. Dakle, ovde takođe postoji generalno nezadovoljstvo samim procesom briselskih sporazuma, jer je negde utisak da on vodi ka, ako ništa drugo, ono bar faktičkom priznavanju Kosova od strane Srbije. Dakle, to je sa druge strane problem ovde u Srbiji. Ja mislim da je zajednica srpskih opština, kao što sam to rekao na početku, glavni politički dobitak s kojim vlada Srbije maše pred srpskom javnošću i da će se oni vrlo čvrsto držati zajednice srpskih opština, da će probati da po svaku cenu održe da ona bude rezultat briselskog sporazuma, dakle ipak rezultat pregovora između Srbije i Kosova, a ne rezultat unutrašnjeg akta bilo kog organa na Kosovu, uključujući i vladu i skupštinu. Tako da mislim da tu očekujem najviše sporova u budućnosti. Ako se bude postavilo pitanje redefinicije sporazuma o zajednici srpskih opština, mislim da će Srbija i dalje insistirati da svakako dođe do tog sporazuma ovog ili nekog budućeg, ali da svakako zajednica srpskih opština bude rezultat dogovora, jer treba imati stalno u vidu, kao što je interes Kosova da prosto se što više približi i formalnoj nezavisnosti priznatoj od celokupne međunarodne zajednice, tako je interes vlade Srbije pre svega da što više održi sebe kao bitnog igrača na Kosovu i da što više stvari dogovorenih oko Kosova i položaja Srba na Kosovu budu rezultat međunarodnih razgovora i pregovora gde država Srbija, da tako kažem, učestvuje u punom kapacitetu. Zotri Vlasić, ka pritet në muajt e ardhshëm, çka presim lidhje, çka mund të presim lidhje me asociacionin e curinë saj dhe çështjet konkretisht, çka do të bëhet pas këtij vendimi? Bun vlerësoj se tema e asociacionit në vazhdim ditëve të ardhshme do të metet një prej temave rreth cilave opozita dhe opozita janë në konflikt. Tashti përveç që opozita kërkon tërheqjen e nënshkrimit nga marveshtja për bashkësinë e komunave me shumicë sërbe, kërkon edhe dorëheqjen e qeverisë, sepse mendojnë se qeveria u zonë në shkelje të kushtetutës.
Kjo tema e demarkacionit me malë zi e ka një pesh tjetër, për edhe ajo akoma mahët aktuale. Si duke të opozita do të insiston edhe ma shumë që të shkohet në zgjedhje të parakoshme. Ashtu që krejtë në këtë grumull të problemeve dhe konfliktit mes opozitës dhe opozitës, kjo çështja e bashkisë me komunave me shumicë sërbe nuk po metet e vetmja, por ka me met tema e vetme e bllokume. Qeveria e Kosovës, edhe pse insiston që bashkësia të formohet dhe me statut dhe me dekret të kompenzohen, që me thonë të eliminohen ato parregullësi që i ka gjetë gjykata kushtetuse, opozita do të këshyrë në si cilën mënyrë të pengojnë një rrugëtim tillë, por ta shtrohet pyetja deri sa qeveria ka interes politik që me opozitën ta marrë një gjendje të tensionume aq fort edhe aq gjatë lidhur me këtë temë. Po shifet tashti që tema e bashkësisë komunave me shumicë sërbe u bu edhe çështje e konfliktit mes pozitës dhe opozitës, do të bëhet edhe temë e kundërshtimeve në mes qeverisë tonë dhe qeverisë të Beogradit, sepse tashti mas vendimit gjykatës kushtetuse, qeveria e Kosovës nuk mund ta konsideron këtë marveshtje krejt harmonizume, si kur që ka qenë me 25 gusht 2015, kur është nënshkrua në Bruxelles. Dhe me thonë, qeveria e Kosovës, edhe pse i kundërshton qëndrimet e opozitës këtu, por nuk mund thot që është krejt në regull që është nënshkru me 25 gusht. Unë i kuptoj zatnit nga Beogradi që thojnë Serbia ka interes që ta manë këtë marveshtje si marveshtje të përbashkë. Dhe me thonë nga kjo shife që Serbia edhe nuk ka aq interes sa do të përfitojnë Sërbët e Kosovës dhe këto komunat vogla me shumicë sërbe pe i kësaj marveshtje, sa e ka preokupim Serbia taman si poen politik në durët e veta për të tregue që ajo mundet mu përzin qështje në Kosovës kur donë edhe për çka donë. Dhe vazhdimi i dialogut në Bruxelles që është paralajmërue, pa dalë nga ky vorbul, nga ky konflikt lidhur me marveshtjen me bashkësin e komunave me shumicë sërbe, ai procesi dialogut do të jetë më i komplikuar se deri tash dhe raportet me Serbisë dhe Kosovës si pasojë e krejt kësaj do të jesin gojat ngrime në një stagnim më të madh se që e kemi pas për shembull para 25 gushtit apo në vitin e kaluam në këtë kohë për shembull. Çka mund të pritet në muajt e ardhshëm, si e shihni ecurinë e këtij procesi? Pa javi si da nas očekuju dosta intenzivni pregovori u 2016. godini između Srbije i Kosova. Mora da se pronađe rešenje za ovo ključno političko pitanje, a to je svakako zajednica srpskih opština. I tu je gospodin Vlasi u pravu. Nažalost, ja iskreno sumnjam u namere jedne i druge vlade da ozbiljno pomognu građanima i Srbije i Kosova. Mislim da će i dalje glavna tema biti koliko, šta je ko dobio na tom političkom planu i da će se time ići, jel te, i u buduće predizborne kampanje. Moram da vas podsjetim, Srbiju čekaju izbori na proleće,
za sad samo lokalni, ali velika verovatnoća će biti i parlamentarni republički izbori. Ne bi me iznenadilo da ako se nastavi ovako žestoka politička borba na Kosovu, da i tamo dođe do novih parlamentarnih izbora, što će dodatno, naravno, ne samo usporiti proces, već će automatski značiti da moraju jedna i druga vlada da koriste malo jaču patriotskiju retoriku, što će opet nas udaljiti od nekakvog kompromisnog rešenja. Tako da mislim da je pre nama vrlo zanimljiva godina i nadam se da će građani, mediji, civilno društvo, da će imati malo više snage da utiču i na jednu i na drugu vladu, da se ipak strasti primire i da se nekako u fokus stave ljudi, pre svega ljudi, obični građani koji žive na Kosovu, bilo koja da su nacionalnosti, mislim da je za njih ovo najbitnije i mislim da je to mnogo bitnije od nekakvih formalnih dobitaka i statusnih stvari o kojima se pre svega brinu i srpska i kosovska vlada. Pyetja një që kanë edhe për kolegun Simić në TV Most. Çka presim nga ky proces në muajt e ardhshëm? Hvala. Dakle, gospodine Simiću, šta je ono što se očekuje u narednim danima i mesecima? Pa pre svega, ono što nas čeka krajem januara, to je novi sastanak u Briselu između premijera Srbije, gospodina Vučića i premijera Mustafe. Na tom sastanku mora da se uradi rekapitulacija onoga šta je učinjeno, šta je trebalo da bude učinjeno, šta nije i gde su problemi. Mislim da Brisel neće imati previše razumevanja za ovakvu situaciju političku na Kosovu. Oni su vrlo osetljivi kad je u pitanju organizovanje nekih protesta koji se najčešće završavaju nasilnim scenama, tako da ja očekujem da će, da kažem, vlada u Prištini dobiti određene instrukcije kako da prevaziđe u te stvari, jer kao što znamo, na Kosovu se sve krupne odluke donose u saradnji, ako mogu tako najbrže da kažem, sa međunarodnim predstavnicima. Celokupan ovaj problem koji nam se dešava jeste proizvod pre svega, da kažem, malo i licemernog odnosa vlade u Prištini koja je svojim građanima govorila da je ZSO jedna nevladena organizacija koja će biti registrovana, eto, tek da bude registrovana i tako nešto, a onda sada imamo situaciju da opozicija to vrlo dobro koristi kao adut kada ovaj sporazum predstavlja javnosti i kaže ovo nije nevladena organizacija ili ovo nije asocijacija kosovskih opština koja već postoji. Sa druge strane, ono što meni smeta jeste da to što opozicija često u svojim nastupima koristi tu frazu da čim Srbi nešto dobijaju na Kosovo, to automatski znači da Albanci nešto gube. A opet kada uđete među obične albanske građane, dođete do saznanja da nisu oni baš zainteresovani sa tim kako će izgledati zdravstvo, školstvo, ekonomsko planiranje ili urbani razvoj, sve one teme koje su predviđene zajednicom srpskih opština. Znači, obični građani nemaju problema sa tim stvarima. Šta više, oni su razočarani što opozicija ne pokreće pitanje ekonomskog prosperiteta, napretka na Kosovu i tih socijalnih problema koji su prisutni, već pokreće neka politička pitanja za što nemaju potporu ni međunarodnih predstavnika na Kosovu. Tako da, mogu da kažem da nas očekuje situacija u kojoj će Srbija insistirati na tome da ono što je potpisano se sprovede do kraja, jer podsjetit ću u odnosu na sporazum iz aprila 2013. godine, jedino tačke vezano za zajednicu srpske opštine nisu sprovedene, dok su ostale sprovedene ili su u toku procesa sprovođenja. A sa druge strane, na Kosovu nas očekuju politička trvenja. Bojim se sve do onog trenutka dok međunarodna zajednica ne izgubi strpljenje i kaže dosta, sprovedite ono što ste preuzeli kao obavezu da uradite. Hvala vam što ste bili naš gost, toliko iz studija u Zvečanu. Falenderoj Musafir që ishin në studion ton, Zotri Vlasi, Zotri Popovic dhe Zotri Simic. Ishte ky edhe një debat në kuadër të projektit URA Most, Dialogu Civil Prishtin-Beograd, i cili realizohet nga tri studio, Radio Televizioni i Kosovës, Kanali i Dytë, Qendra Mediale në Beograd dhe TV Most në Zveçan, i cili mbështetet nga NED, National Endowment for Democracy. Shihemi javën e ardhshme me temat të tjera dhe mysafir të tjerë. Natën e mirë.